Mobile dekoro. Dekoro. Mobile dekor. Për ku po aplikon Leutrim? Leonit. Në Danimarkë. Në Danimarkë, mirë po. shumë. Cila është arsyeja e vizitës tane në Danimarkë? O, kur jam konë bre i vogël, jena shku në Danimarkë me familjen tem edhe që asë nonën ati, ati plakut tem. Mm -hmm. Më fal se më dul që. S'ka gajle, edhe mu më del kanjëherë, s'ka gajle. Edhe qaj u tek mër atina veç mu kthy, mu kthy, mu kthy, mu kthy. Po? Edhe u kthym. Mirë. Ku u kthym? Kosovë. U kthym në në u kthym. Murr në qafë bre logjikën e plakut. Ani, a e di çka thot? Jo. Thot, hajt djali jem mos tani se jetës nuk i dihet, jeta si sha. Mm -hmm. Po mi thonë, po kur ke fitu mërë të herën e fundit, mëre, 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 mëre.